në bazë të vendimit të kuvendit komunës së Prizrenit për themelimin dhe emërtimin e komisionit për ndarjen e banesave në lagjën Petrov të dedikuara për familjet të dëshmorve, invalidëve të luftës dhe familjet e rasteve sociale të komunës së Prizrenit në bazë të ligjit për financimin e programeve të veçanta të banimit për caktimin e kushteve dhe kritereve për sigurimin e banimit familjar për invalidët, veteranët dhe familjet të dëshmorëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe për përcaktimin e radhës së përparësisë për kategoritë e familjeve që mund të përfitojnë nga programet e veçanta të banimit. Komisioni për ndarjen e banesave me 25 nëntor 2016 për mes një akt vendimi ka shpallur listën paraprake për 90 banesa në shfrytëzim në lagjën Petrov. Për 60 familje të dëshmorve do të ndahen banesa të reja, nga lista invalidëve dhe veteranëve të luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës për 15 familje përfitojnë kulmbikok e po kështu 15 familje edhe nga lista e rasteve sociale. Kështu komuna e Prizrenit me këtë vendim tashmë po e përmbyll listën e të gjitha familjeve të dëshmorëve me nga një banesë të re e po kështu është zbutur dhe nevoja për familje tjera me nevoja elementare.